Edhe pse tensionet dhe retorika mbetet e lartë, Turqia dhe Greqia kanë vendosur të marrin pjesë në një stërvitje të përbashkët të NATO-s. Të dyja shtetet janë pjesë e Aleancës Euroatlantike. Fqinjët dhe rivalët historik rajonal janë pjesë e një grupi vendesh që do të marrin pjesë në marinarin dinamik Mavi Balina 22. Stërvitje ushtarake që zhvillohet në brigjet perëndimore të Turqisë. NATO njoftoi fillimin e stërvitjes së përbashkët nga baza detare Aksaz pranë resortit mesdhetar Marmaris. Stërvitje do të zgjasin deri më 22 shtator. Marinari dinamik është një stërvitje detare jashtëzakonisht e rëndësishme, tha zëvendës admirali francez Didier Piaton, zëvendës komandant i komandos detare aleate të NATO-s. Stërvitja e aktiviteti përfshin më shumë asete se kur më parë, duke lehtësuar ndërveprimin në rritje midis kombëve tona dhe duke rritur gatishmërinë operacionale. Ne vazhdojmë të punojmë ngushtë me Turqinë, aleatët dhe partnerët e tjerë për të penguar agresionin dhe për të mbrojtur aleancën, u shpreh ai. Stërvitja përfshin 50 anije, 5 nëndetëse, 5 avion dhe 1500 marinar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.